Në 2030 60% të studimeve do të ndryshojnë. Për herë të parë po hyn si vjet një trend i ri, trendi i influencer me teknologjinë bashkohore. Dhe po quhet si një nga studimet ose një nga fushat e studimit më të mirat, sepse sot bota po shkon drejt kësaj qasje. Ndërkohë që neve jemi nga ana tjetër, e tha dhe Çimi, e kemi thënë në një emision tjetër, u nisëm të bënim programin në klasën e parë për të futur IT-n dhe e pam që nuk bëhej. Dhe e rikthyem. Atëherë, a mund të kuptojmë një herë në Shqipërinë tonë të dashur, të gjithë ata që janë specialistë, politikë bërës, deputet që nuk u bën kur bashk, nuk dolën mbi palën politike, po të mbështeteshin dhe të kuptojnë që sistemi i arsimit nuk bëhet as me vesh, dhe sistemi i arsimit nuk bëhet as duke thënë që me që ti je kundra meje dhe unë jam kundra te, tre vitet e para do t'ja japim librin falas, pastaj kur të mblidhemi ne do themi që i kemi bërë ne, se nuk fillon viti nga ty. Po thua, këto janë pasojë, po e ndërton, se sistemi i arsimit ka dësh, nuk është bërë, sistemi, a themi do sistemi, që nuk e bëm do të. Po, sistemi arsimit sot nuk funksionon si e në kartiziane, funksionon, si tha Iliri, ishuj të vetmuar. Ditën që sistemi që takohe në mënyrë të pa orientuar dhe që për fatin e keq unë jo pa qëllim e thash, sistemi është spiral. Nuk mund tjetë një got këtu, një got aty ke Çimi, një ke Liri dhe tani ne duhet të ndërtojmë dhe një garigerzi që të ndërtojmë të gjithë këtë sistem për të vendosur kapilarat që të formohen. Puna e parë në kohëra është bërë, gjithmonë Ministria e Arsimit dhe këtu fillon përgjegjësia e parë e institucionit politik bërës. Bërë një database, nga një herë këto shifrat janë shumë të dhimbshme. Po pse mendon zonja Mala që nuk i din qeveria, nuk i din ministria? Sepse duhet të ketë një koordinim me tre institucione. E para Jonit fillon që me lindjet. E tha Çimi, e tha Iliri. Në momentin sistemi i arsimit e jep impaktin e parë e saj mbas 22 viteve. Mbas 22 viteve, jep gjithmonë goditjet. Dhe goditjet ose trendet ose situatat. Kemi thënë dhe unë nga gjithë kjo që shoh këtu shqetësimin e parë prioritar, që ta thash edhe para se të hynim në studio, ja tash Çimi, është çfarë do ndodh me mësuesinë, se ne në fund do themi, do krijojmë universitetin, por ne s'kemi mësues për të mësuar ata që do fillojnë dhe do kemi ignorant me shkollë të mesme dhe sot po krijojmë ignorant me shkollë të lartë të inteligjencuar dhe nesër do drejtojmë qeveri me ignorant me shkollë të lartë se kanë fajin ata. Dhe nuk e kanë fajin ata. Fizikë, kimie, matematikë. Aktualisht neve sot nuk kemi. Kemi. Aktualisht në këtë moment ne nuk kemi. Dhe me gjatë këto deg, me këtë trend, shumë shpejt do të mbyllë. Me këtë trend, ky është alarmi më i madh, është kombara më e madhe që duhet tolerancën pa fund. Dhe është momenti që duhet të mblidhemi në mënyrë kombëtare. Tani në ka ndonjëherë moment kombëtarisht, kjo është pika kthesës. Në qasjen time qofsha e gabuar.